Mirëmbrëma Drilon. Mirëmbrëma Vjosana Altin, ftuarve në studio, por edhe teleshikuesve të Ora Sport. Atëherë Emir Dhuzuni ka pasur një performancë pozitive sot, ndihmoi ekipin, merrte një fitore tepër të rëndësishme me shifra 2-0 përballë Alavesh. Sulmuesi shqiptar realizoi një penalti në gol, duke u ngjitur në kuotën e 10 golave në La Liga. Ai ka barazuar rekordin, le të themi, në klasifikim Rodrigon e Realit, i cili ka 10 gola. Pas ndeshjes ka folur Uzuni, i cili ka zbuluar se ka një dëmtim të rënd dhe po luan me një këmb për të ndihmuar ekipin dhe t'jap kontributin e ti. Jap gjithçka për këtë fanell, nuk ka rëndësi nëse me një këmb apo me dy këmb luaj, do t'jap maksimumin tim për të ndihmuar ekipin me shpresën për të qëndruar në La Liga, u shpreh Uzuni pas fitores tepër të rëndësishme të arritur në kampionat. Ndërkohë, Granit Xhaka ka shënuar një gol mjaft bukur në fitoren që Bayern Leverkusen arriti me shifrat 5-0 përballë Werder Bremen dhe u shpall kampione e Gjermanisë pas 120 vitesh. Një fest e madhe në Bundesligën Gjermane. Kjo është atmosfera nga tifozët, cilët e kanë kthyer këtë ndeshje në një fest unike. Para ndeshjes, gjatë ndeshjes dhe pas ndeshjes ka pasur fest dhe shumë birr në Bundesligën Gjermane. Që kanë me birra, që kanë një sekondë, Se gati ishte me jo, ti e kishe birën Super Bowl. Edhe ato do ta kenë atje sigurt. Okej, po Drilon. Me që se jemi dhe tek birrat, kemi video shumë interesanten, po jo nga ekipi i Bayern, por nga ekipi i Schalkes, një tifoz besnik, i cili feston në mënyrë karakteristike, në basë është edhe Super Bowl. Nuk e di mendim në regjistë të shojmë këtë video. E ky është tifozi më i çmendur i ekipit Schalkes në çdo ndeshje që Schalken luan në shtëpi. Me çfarë ai çka ka bërë aty? Birra ka bërë. I ka të gjitha birra dhe shkon dhe dhuron show. Champions League birra. Ky është tifozi më i vjetër i Schalkes ta që ka duke që janë Super Bowl në fakt. Okej. Mirë, për të vazhduar, ka pasur një ngjarje të rënd në Serie A, megjithatë fatmirësisht futbollisti Evan Dika ka shpëtuar pasi ai ndjeu probleme në frymarrje dhe në gjoks gjatë ndeshjes Roma Udinese dhe takimi u ndërpren minutën e pak minuta para fundit, më pas ai shkoi me urgjencë në spital dhe pak çaste më parë klubi i Romës nëpërmjet një deklarate për shtyp njofton se mbrojtësi është në vëzhgimin e mjekëve, por jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, sa i përket futbollistëve shqiptar, në derbin e Londrës, në derbin e vogël të Londrës, Armando Broja u fut në fush vetëm në minutën e 92, duke luajtur vetëm 11 minuta në fitoren që Fulham arriti me shifra 2-0 në transfer. Vetëm pas ka firmosur dhe pas ka ikur. Pikërisht, po merr pak minuta tek Fulham, ndërkohë Fulami. Po pak minuta tek Fulham. Ndërkohë që ndrojmë në Angli dhe trajneri i Liverpoolit ka bërë një deklaratë tipike në fakt nga ato që ai është i drejtë për drejt me gazetarët pas humbjes nga Crystal Palace në shtëpi me shifrat 0-1 që rrezikojnë edhe titullin kampion, thotë se ishim të tmerrshëm për tu parë një ndeshje skandaloze, ndiem thot player me fjalë tjera për këtë performancë që bëri ekipi im, pasi rrezikon titullin kampion në javët e fundit të kampionatit anglez. Po. Ndërkohë, okay, Drilon, sepse jemi edhe në fund, ha, që të mbyllim informacionet. Okej, okay, mirë, kemi disa video interesante, pa, por ndjekim të parën të Neymar, i cili ndërsa feston 6 le të themi 6 mujorin e vajzës së tij, e cila sapo ka ardhur në jetë me bashkëshorten, shfaqet duke luajtur poker online. Duke treguar që sërish nuk është që ka i përqendruar te festa. I shkujdesur dhe nuk është i përqendruar. E kuptova. Mirë, Drilon, të falenderojmë për gjithë informacionet që na dhe. Faleminderit, Drilon. Për sot.